Përnder të veliajt, propozojmë që dita e fundvitit 2015 të shpalet dita e hajduturisë qeveritare. Partia Demokratike do të kalzojnë prokurorinë e Tiranës krye bashkiakun Erjon Veliaj, i cili nga nguti për të mbyllur me një her aferat e ti prej mira eurosh, ka miratuar vendime jo vetëm në dëm të qytetarëve të Tiranës, por edhe në shkelje të rënd të ligjit. Pavarësirë se një hajdut me eksperiencë dhe gjak ftot, nëzitimi për të vjedhur dhe natën e vitit ri ka bërë që aktet e mbledhjes së datës 30 dhjetor të jenë në pjesën më të madhe akte absolutisht pavlefshme. Vendimi i Erjon Veliajt për rritjen me 50 milion dollar të taksave vendore është i pavlefshëm, sepse është ndërmarrë pa u dekretuar ende ndryshimi i ligjit nga Presidenti i Republikës për taksat dhe tarifat vendore. Për të njëjtën arsye, fakti që bazohet në një akt që ende nuk ka fuqi, është i pavlefshëm edhe buxheti 2016 i Bashkisë Tiranë. Afera korruptive për dhënje me koncesion të parkut Rinia për 35 vite një klienti i cili do të investojë 20 milion dollar për të marrë mbrapsh nga parkimi te parku Rinia plot 500 milion dollar sipas plan biznesit, është një tjetër aferë e papranueshme, e cila është bazuar në ligjin e koncesioneve të 2006-s dhe jo të 2013-s. Shpejtësia e miratimit të këtij koncesioni korruptiv ka bërë që të mos respektojnë kërkesat bazike ligjore në rastin e një procedure koncensionare. Vendimi Veliajt marrë në mesnatë një hajdut ordiner për të rritur çmimin e biletave për qytetarët është një tjetër afere pastër korruptive që do të çojë në xhepat e Veliajt dhe ortakëve të tij plot 6 milion dollar çdo vit.